Brother VIP Express. Okej. Tani do të flasim për disa ngjarjeve në shtëpinë e Bigut në këto ditë. Po vjen drejt fundit tani, kam përshtypjen që edhe ndihet që janë ngushtuar gjërat dhe koha është apo jo, jemi në gjysmën e dytë me siguri po. Unë mendoj që do zgjasin çik, se po presim atë banorin e giveaway-t. E po, do të hyjë ai. Banori rastësishëm, jo, që nuk është VIP. Po. Si duhet të jetë? Jo. Si duhet të jetë? 1.80. Okej. Okay. Me muskuj barku. Me muskuj, gjithë kemi muskuj barku. Ti duken thua, ti duken. Okej, okej. Është çështja duken apo jo. Kështu që do të jetë mashkull thua ti. Të ketë flokë me shumicë, të ketë dhëmbët e bardha. Kaçurel janë bërë gjithë. Jo, jo, të ketë tru në kokë, të ketë mend edhe të jetë interesant aty brenda. Okej. Okay. Ndryshe nga këta tjerë që ndoshta e kanë humbur një çik fillin e lojës. Do të na habiske për të parë, do të na habis. Por një nga gjërat që kanë ndodhur në shpinën e Big Brotherit që ishte delikate, do të thoshim ka qenë një bisedë, siç po më thon midis Eglës edhe Gracianos, ku Egla dyshon mbi marrëdhënien e Gracianos si jashtë shtëpisë me të shoqen, me sa po kuptoj unë. Argjirën. Po. Sepse i ka thënë që s'të janë rinovuar rrobat kohët e fundit. Çfarë ka ndodhur? Pse i bie nga Kina Egla? Jo, Egla si bie nga Kina sepse edhe pse Graciano nuk ka thënë ndonjë gjë, se nuk ka shprehur. Graciano ka qeshur. Domethënë reagimi ka qenë që ai ka qeshur. Edhe kjo i thot Gracianos që shiko, duhet i kërkosh falje. Duhet i kërkosh falje? Çfarë di Egla që nuk e dim ne? Ajo ndoshta domethënë mund nuhasi edhe pa ditur se s'di gjë, s'nga ta di Egla. Po prandaj, pse duhet të kërkoj falje Graciano? Ti kërkoj falje gjë. Kjo është këshilla e saj. Po them për marrëdhënien e tij. Po Egla i njeh këta të dy. E di çfarë marrëdhënie kanë pas. Dëgjoj se çfarë thotë Egla, jo se çfarë bën Egla. Është në kuadër të lojës edhe kjo, besoj. Mendoj, po mirë, këshilla e mirë është, nuk po i thotë i hidhu nga kati pest, e kupton? Apo vëri zjarrin shtëpisë. Kjo është një gjë që unë mendoj të gjithë banorët e kanë kuptuar dhe e kanë vënë re, sepse Graciano është personazh publik, e ka bërë publike marrëdhënien e tij, por ka zgjedhur të mos flasi për këtë. Egla tani protestuar pik vetes se nuk është pak dinake, mund të themi. Egla është pak dinake. Ndryshe nga të tjerët që nuk e ngacmojnë në këtë pikë sepse ai ka zgjedhur të mos flasi, ajo bën provokime të tilla. Një me rrobat që unë mendoj bie nga Kina, nuk është e nevojshme, mund ta pyesësh drejt për drejt nëse të intereson kaq shumë. Dhe dyta fakti që i thot kërko falje. Pra a ka një afrimitet me Gracianon që ne nuk e dimë dhe di më shumë për të histori? Duke qenë që ata u therrën herën e parë, në thonjza u therrën. Kanë patur debate, jo kutia e Pandorës, domethënë. Çfarë ka thënë ti, ai një gjë shumë tuaj ti, ofendime pafund. Dhe çështja është që edhe tek surpriza që u bën në shtëpi Gracianos nga ëma, kjo çështje nuk u përmend. Ajo i tha që punët e tjera ti i di vetë dhe le të themi ishte një mesazh i koduar që nuk kuptonte marrëdhënien me Argjirën. Mendon që ka një kurreshtje të shëndetshme në publikun ton mbi se ç'po ndodh në këtë çift apo atë çift apo? Mendoj që po, sepse është justifikuar mendon që të dinë. Mendoj që po sepse marrëdhëniet e tilla që zbulohen ose më saktë bëhen publike në rrjetet sociale, po edhe në media, që në hapat e saj të parë dhe pastaj avancojnë edhe pse nuk dua t'i bjen në qafë askujt, shumë personale kjo dhe shumë intime. Pra ti thua nëse por, e ekspozojnë marrëdhënien në çift. Nëse ekspozohet kaq shumë, unë mendoj që edhe publiku i detyrohen diçka. Por në momentin që ata zgjedhin të flasin edhe të shpjegojnë arsyet personale, Graciano nuk e ka bër, me sa duket thjesht ka buzëqeshur me komentin e Eglës, mirë, se dia ka thënë diçka. Mirë, nuk do të flas, ndoshta është i lënduar. Nëse ka diçka njëse, edhe ne po spekulojmë në fund fare se, domethënë, a ka thënë dikush diku, a janë darë vërtet që ka një problem, se ndoshta s'ka asnjë problem. Ka një krizë në çift? Të dy janë shumë simpatik në fakt si çift. Argjira ka marrë edhe propozimin për martesë nga Graciano, kur publikuan video. Po, shumë të mirë bashkë, po nuk dim më shumë për këtë marrëdhënie. Okej, mirë, kthehemi tek marrëdhëniet e tjera që kemi brenda shtëpisë Big Brotherit. Pak më vonë sot do të kemi Riken këtu, e cila do të na tregojë edhe se si shikon ajo gjërat, po ekskluzivisht të pathonat e Rikes, po, Wake Up. Kjo do të jetë një gjë, por shikojmë se çfarë ndodh atje tani, sepse shikoj që këta të dy që kanë mbetur në fund, Jami dhe Lidi, janë përballë njëri tjetrit. Debatet më të ashpra në shtëpi kanë qenë kundrejt Liamit, me sa duket grupimi Egla, Romeo, po edhe Edi duan ta përjashtojnë, sepse Lidi që në hyrjen e ti u pozicionua afër Romeos, shpreu pëlqimin edhe vlerësimin për Egla si lojtare. Duket si mbeti në subkonsciencë kunati, thonë që nëse e thua një gjë, manifeston atë gjën, fjalet që thot pjesa jote konsciente i digjon pjesa jote
subkonsciente. E marr vesh. Edhe kur ti thua që un jam vllai Heidit, ndoshta. Po me Heidi nuk e ka atë raportin çuditërisht. Po e ka me Kunadin pra. Edhe pse erdhi si. Kështu që mendoj që ata kujton se babi vetë kujton. Grupimi Egla Romeo po bën shmos që Liam i tjetë ai që do dalin nga shtëpia dhe në fakt u mendoj që si banor e ka konsumuar lojën e tij, surpriza nga prindrit ju bë, për linjën e jetës pra, për historinë e tij e morën vesh. Surpriza nga prindrit është mandat, domethënë. Ka pasur shumë situata në shtëpi ku nuk e ka favorizuar veten, po më shumë është përdorur, ka bërë armiq dhe mendoj që loja e Liamit mbyllet këtu. Ndërsa Lidi, le t'i japim një mundësi tjetër për ta parë edhe për ta njohur më shumë edhe në historinë e tij personale. E vërtet. Kështu, tani këta kanë rënë një farë qetësie për momentin, po e shikoj se janë duke. Në fakt edhe ajo qetësia nuk ka qenë blendi sepse janë bërë si buzuqet greke, vetëm thyen pjata edhe filxhan. I ke parë? Pjata do thyen. Po pse të thyen? Është syri keq. Syri keq. Çto keq e ka njëherë që thyen pjata. Roza thyen pjata. E dëgjova. Francesca thyen filxhan, kishte kap dhe Julin, kishte qumuar pa dashje. Kujdes ma. Do ket mendon kshu ndërhyrje nga policia në këtë Big Brother, se mund të ket. Ligji funksionon, domethënë nëse ti fjala vjen, do që ti marrësh gjërat në dorë edhe thua që un jam VIP. Do të ketë një pandit, vetë ketë denoncim. Jo, më ka kryesisht hapet çështje kryesisht nëse ka kshu. E shikojnë live ata, se policia që bënë, se kanë ata. Nga izolim. Me ofertën e fundit digital, dhe merë këshu, e merë falë. E dishfar ishte interesante tjetër, jetë mirëri, pavarësirë se ka thënë që do t'a lërsht pinë të dalin nga dera e kuqe dhe pastaj i dha ko publiku deri ditën e shtunë që t'marë një vendim. E ka për publikun. Është shprehur që do të dali kokë më kokë në nominim me Eglën. Për të parë, a mbështetet vërtet Egla kaq shumë nga publiku? Do doja thot ai të dilja me të, ta përzija nga shtëpia, të hisha edhe mustaqet edhe të fusja një shkelmë edhe ta hidhja tutje. Nuk plotson. Ja, nuk e mund. Kjo është dëshira e jetmirit. Nuk e di sa mund të realizohet përballja e jetmir Egla. Si thua? Nuk e di. Ndoshta, por mendoj që Egla mund. Mendoj që Egla mund jetmir në këtë pikë jemi. Okej, okay, mendoj se mjafton. Këto janë zhvillimet tani për tani në shtëpinë e Big Brotherit, ndërkohë që mund t'i ndiqni 24 orë në 24 VIP Express në dy kanale.